Lëvizja e lirë për shtetasit të Kosovës në zonën Schengen për 90 ditë qëndrimi në një periudhë 180 ditore, do të nisë nga data 1 janare viti 2024. Ky vendim u mor me shumicë absolute votash nga eurodeputetët në Strasburg. Visa requirement Kosovo. I have received no proposal to reject the council's position. Nuk kam marrë asnjë propozim për të refuzuar qëndrimin e Këshillit Evropian për liberalizimin e vizave me Kosovën dhe asnjë amendament kundër. Prandaj, qëndrimi i Këshillit është miratuar dhe akti i propozuar është miratuar gjithashtu. Ky është edhe votimi përfundimtar për heqjen e vizave fashkurtër për shtetasit kosovar, i ndërmarr nga institucionet evropiane. Tashmë pritet nënshkrimi i aktit ligjor për liberalizimin e vizave për shtetasit kosovar nga presidenti i Parlamentit Evropian, Roberta Metsola dhe presidenca suedeze e Bashkimit Evropian. Pas kësaj, hapi fundit është botimi i vendimit në gazetën zyrtare të Bashkimit Evropian dhe hyrja në fuqi, më datë 1 janar të vitit 2024.